Ministria e Kulturës, Elva Margariti, ka qenë këtë fundjavë në qytetin e Durrësit, ku pritet që të marrin jetë disa projekte të rëndësishme për zhvillimin e qendrës historike. Së bashku me bashkëdrejtorët ekzekutiv të Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim, AADF, që do të jenë partnerët kryesor në këto projekte, Ministria Margariti ka vizituar nga afër disa nga zonat historike, ku shihet qartë që ia lënë krejtësisht pas dore gjatë viteve të fundit. Ministria Margariti pa nga afër zonën që do të shëndrohet në më tërheqëse sipas saj në qytetin bregdetar dhe do të jetë një magnet i vërtet ekonomik dhe turistik. Hedhim sot një tjetër hap të rëndësishëm në projektin madhor të riedhëzimit të trashëgimisë kulturore të Durrësit dhe jam shumë falendërues se partnerëve tan, ADF-ja që ka bërë të mundur bashkimin e këtyre sinergjive. Ky së bashku me planin e madh të menaxhimit janë tre elementë që të gjithë së bashku po përforcojnë tashmë një kornizë të plotë të nevojshme, ligjore, administrative, për të hedhur hapat më tej dhe për ta çuar atje ku duhet, siç thash, Durrësin e lashtë antik, por që në një farë mënyrë ka humbur atë frymën e vetë vjetër. Ndërsa, bashkëdrejtori ekzekutiv i Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim, Martin Mata, u shpreh se këto projekte jo vetëm që do të ndihmojnë në zhvillimin e qytetit, por do të zbulojnë të tjera athesare që Durrësi mbart. Dhe angazhimi ynë si ADF është që këtu të krijojmë një model edhe më të avancuar, si të menaxhimit, ashtu edhe të shtimit të gjithçkaje, të volumit biznesit, të numrit vizitorëve, të vlerave që ka qyteti. Dhe mbase me këtë gurë që jemi duke hedhur këtu, do mundemi të krijojmë rrath të tjerë më të mëdhenj për t'i dhënë Durrësit mundësinë që të vazhdojë të eksplorojë dhe të zhvillojë edhe zona të tjera të vetat, sepse Durrësi është i tillë, kudo që të gërmosh, kudo që të provosh të gjesh, mund të gjesh gjëra të mrekullueshme. Zona e artshme Tit Durrës, ku pritet të zhvillohet projekti i zhvillimit, ndodhet brenda zonës arkeologjike A dhe fillon nga kulla veneciane në jug, shtrihet në Perëndim përgjatë mureve romake, afërsisht 490 metra deri në kullën e rojeve në veri.